Edhe sot ka një protest të banorve të zonës së Bërxullës në afërsit Rinasit që zhvendoset para parlamentit. Kolegen Ledina Jakimi e këta në këto mende në komunikim drejt për drejt. Ledina, të përshëndes, di e ndoqe protestën për para kryeministri, sot për para parlamentit se zhvillohet edhe seansa parlamentare. Nuk e di çfarë mund për cilësh, besu kërkeset mbeten të njëjtat. Andi, të përshëndes banorët e fshatit Bërxull në bashkinë e Vorës që preken nga autostrada Thuman-Kashar e kanë zhvendosur protestën e tyre për para parlamentit. Ditën e djeshme e kanë qenë te kryeministria, ndërsa sot janë vendosur këtu dhe kërkesat po mbeten të njëjta. Ata kërkojnë që prona e tyre e cila do preket nga kjo rrugë të vlerësohet me çmimin e tregut dhe jo me një çmim i cili të cilin kanë marrë informacionet nga institucionet i cili është rreth 450 lek të vjetra. Ata gjithashtu kërkojnë që të ketë edhe një rrugë dytësore mbi kalime dhe nën kalime në mënyrë që ajo tokë që mbetet e paprekur nga autostrada të aksesohet më kollaj. Pavarësisht se protestat e tyre vijojnë prej më shumë se një muaji, banorët ende nuk kanë marrë një përgjigje nga institucionet shtetërore se si do vijohet më tej, ndërkohë që punimet në tokat e tyre kanë filluar dhe kantieret e ndërtimit janë hapur nga firma kontraktore e cila ka marr projektin. Edina, do të mtoj që të flas edhe me një banor. Po, pa tjetër, po, ka pasur një deputet apo zyrtar që të ketë komunikuar qoftë edhe pak me ta, sepse gjitha këto protesta besoj bën edhe me këtë qëllim, nuk e di reagimin cili ka qenë deri më tani dhe të paktën deputetët kur hynin zyrtarët kanë biseduar me ta. Andi, deri më tani askush nuk ka ardhur që të takohet me banorët e fshatit Bërxull, as deputetët të opozitës, ndërkohë që në ditët e më përparshme, banorët thonë që i vetmi që i ka, që i ka pritur ka qenë prefekti i Tiranës. Mirë, Ledina, të falenderoj, të lutem, të falenderoj për momentin, ne do të mbetemi për pak çaste dhe do të kemi mundësi të lidhemi sërish, sepse momentalisht ka që është hapësira. Protesta tyre vijon përpara parlamentit gjatë zhvillimit të seancës parlamentare të ditës së sotme. Falenderoj kolegen Ledina Jakimin, ndërsa